kryesi të tekëve të Bashkimit Demokratik për Integrim Antar të Këshillave Vendore në të gjithë vendin ku BDI-ja ka shtrirje, i kanë dhënë mbështetje të fuqishme marrëveshjes së BDI-s të arritur me VMRO do PMN për krimin e qeverisë së re. Këshillat vendor, degët të gjithë qyteteve ku BDI-ja ka degët dhe nëndegët e saj kanë përshëndetur vendimin e kryesisë qendrore të BDI-s për arritjen e marrëveshjes për koalicion si parti fituese absolute në kampin shqiptar me partinë fituese në kampin maqedonas, duke i dhënë njerësh mbështetje të fuqishme marrëveshjes së arritur. Kryetarët e degëve të Gostivarit, Shkupit dhe Tovës, Dibrës, Kërçovës dhe gjithë degëve të tjera e kanë sqaruar aktivit politik të BDI-s, se synimi kryesor i shqiptarëve, por edhe i BDI-s është antarësimi i vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian, dhe se në këtë moment është shumë i rëndësishëm uniteti dhe mbështetja e kësaj rruge me perspektivë për shqiptarët dhe për Republikën e Maqedonisë.